Jam tu sot në rreth trotullimin e Thumanës. Siç e shikoni dhe vet, një rrugë e ndërtuar tashmë që përdoret nga qytetarët dhe nga bizneset shqiptare. Qeveria disa ditë më parë ka hedhur për publikun shqiptar idenë e saj korruptive të radhës. Aksin rrugor Milot-Fier, ku pjesët i aksin rrugor prej 115 km është edhe ky aks ekzistues që ju shikoni sot. Një aks i mirë ndërtuar, një aks i cili ka thjesht nevojë për mirëmbajtje. Nga 115 km rrugë që kryeministri do që të harxhojë 1.2 miliard euro të paktën për ta ndërtuar atë, më shumë se gjysma e saj është tashmë ekzistuese. Janë 62 km të cilat sot përdoren nga qytetarët shqiptar, që janë ndërtuar me paratë tona, janë ndërtuar me taksat tona dhe kryeministri dëshiron që të fusi pjesë të projektit Milot-Fier dhe që të na taksoj me tarifën e kalimit të rrugës për një rrugë që ne kemi paguar me taksat tona dhe duhet thjesht mirëmbajtje. Jo thjesht për të rrugë, por për gjithë rrugët e Shqipërisë që vetë kryeministri sot i gjeti momenti që erdhi në drejtinë punëve të ndërtuara nga gjithë qytetarët shqiptar. Partia Demokratike dhe opozita ka qenë dhe gjithmonë do të mbetet pro investimeve publike. Kemi qenë ne ata që kemi ndërtuar rrugë dhe infrastrukturë dhe do të jemi ne përsëri në të ardhmen që do ta bëjmë të gjë. Por ama, çdo infrastrukturë, çdo rrugë duhet të ndërtohet bazuar në koston e tyre reale. Nuk mund të ndërtohen rrugë me 20 milion euro kilometri linear siç na prezanton kryeministri ne, aksin e ri, rrugën e re, të dhënë me koncesion Milot-Fierin. Mjafton të kthehemi kujtesës tonë. Në vitin 2013, 7 vjet më parë, me bashkëpunim bashkë me Berzhin, Bankën Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, konceptuam dhe hartuam bypassin e Fierit, një rrugë të ngjashme praktikisht në parametrat e saj me këtë që prezanton kryeministri këto ditë të rrugës Milot-Fier. Dhe dini ju se sa ishte kosto e saj? 1.8 milion euro për kilometër linear. Ndërsa sot kryeministri prezantohet me një projekt, një rrugë të ngjashme, me të njëjtat praktikisht parametra, me kosto 11 herë më të lartë. Këtu mban era korrupsion. Kjo është vjedhje e parave tona, kjo është vjedhje e taksapaguesve shqiptar, kjo është vjedhje në kurrizin ton për të pasuruar me disa njerëz, me disa klientë të qeverisë. Pyetjet vin le të themi, dalin lirshëm. Pyetjet janë normale për kryeministrin. Pse nuk i shpallin procedurat e tenderit? Pse nuk i shpallin letrat që na premtuan që duhen një javë më pas dhe i bëni publike që ditën e nesërme? Pse gjithë kjo heshtje? Çfarë po ndodh? Mos vallë nuk janë gati akoma letrat? Apo mos vallë nuk po i dalin llogaritë se si të fshehin dhe si të mashtrojnë qytetarët shqiptar duke na vjedhur ne praktikisht 20 milion euro për kilometër linar? Pse hesht qeveria?